Edi Paloka hapi kasafortën e tij në selin blu për të rrëzuar të gjitha pretendimet e grupit të Bashës, se Sali Berisha nuk i ka 4200 firma për të mbledhur në 11 dhjetor kuvendin kombëtar. Gjithë ata që janë interesuar, duke filluar nga funksionarët më të lartë Partisë Demokratike, pra kryetari, sekretari përgjithshëm, sekretari organizativ, kush të doj që do të vi dhe të verifikoj atë që ju verifikuat sot. Pra, a janë apo jo 4200 flet, ekzistojnë pra këta formular, apo janë fantazi? Tesa e kreut të Këshillit Kombëtar Demokrat është që pala tjetër, vetëm ti shoh formularët, pasi verifikimi sipas ti do të bëhet në 11 dhjetor, përpara se të nisë punimet kuvendi nga një komision që nëse nuk e ngre Basha, do të ngrënë vetë firmtarët. A janë apo jo pastaj të vërtet këta formular, a janë këta emra që janë regjistruar në formular real apo jo, apo ka falsifikima, nuk e di, kjo vërtetohet në kuvend nga komisioni mandate, si që është bërë në çdo kuvend tjetër. E nëse kryetari nuk ngren një komision për verifikim mandatesh? Atëherë do të ngren iniciatorët, firmtarët, sepse madje unë nuk e di atë duhet të ngrej kryetari në këtë rast. Ti lexojnë aty me radhë, një nga një, sa janë 4200, sa 5000, sa pretendojnë ata që do t'jenë, dhe ti lexojnë me radhë aty, para jush, para kujto tjetër. Paloka rrëzon pretendimet e grupit të Bashës, se delegatët e kuvendit ndryshojnë vazhdimisht, duke insistuar se në kuvendin e dhjetorit do të vinë po ata që erdhën në korrik kur Basha u zgjodh kryetar. Nga kuvendi në kuvend, nuk ka ndryshim të delegatëve. Janë po ata. Kjo është shumë e qartë, sepse nuk kanë bërë as zgjedhje, as ndryshime. Në këtë përçarje të qartë të demokratëve, Paloka thotë se ka vetëm një rrugë dalje. Duam zgjuam ne janë krijuar dy palë. Këta që kërkojnë kuvendin, e kërkojnë sepse nuk kanë besim tek pala tjetër që normalisht duhet ta mbledhi. Do t'i bindem shumicës. Dhe këtë duhet ta bëjnë gjithë tjerët. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.